Meleku i vdekjes. Domethënë kët ai Meleku i vdekjes apo popull që është njihet si Azraili, edhe pse s'ka hadith për këtë emër, do t'i merr shpirtat gjithë krijesave. Por ai a do të vdes, edhe nëse vdes, kush do t'ia merr shpirtin atij? Si pra, dietar, domethënë kanë diskutuar te çështja e frirës së urit, kush i ka thënë Allahu Azza wa Jall, se ku ti frirët surit, azjesohen, zhduken, çdo sen përveç se atyre që donë Allahu. Kush janë këta që përveç se atyre që donë Allahu? Disa kanë thonë se janë melekët. Disa kanë thonë se ata që cilët përjashtohen, që janë pra nuk vdesin, në kohën e frirës së surit janë Gjibrili, Mikaili, Israfili, normal si i frinë surit, dhe meleku i vdekjes. Po disa të qërë kanë thonë se ata të cilët nuk i bënë të fikt, apo nuk vdesin, janë shpirtat e besimtarve. Se shpirtat e besimtarve, si pas shumë transmitimeve janë të përjetshme, pra kanë fillim dhe nuk kanë mbarim. E disa të qërë që thot Ibn Tejmia se ka për qëllim fjallë Allah të zvogjel për jashtimin, se ku t'i frijet surit nuk dhe të vdesin janë gratë e gjenetit dhe gjelmoshet që gjenetit. E vërteta, ne nuk posedojmë argument se kush janë, kush përjashtohen. Mirë po, transmitohet me një transmitim, edhe pse si transmitim konsiderohet si transmetimi dopt, me gjitha ta mund të jetë i sakt si kur kuptim, që ta morëmi se pasi që Allah o zvogjel, si azisu e gjithë send, Allah o zvogjel i drejtojt, meleku në motit dhe i thot, a kamet dikur gjallë, thot kamet Gjibrili, dhe thua i Gjibrili që të vdes, dhe vdes, a kamet dikur gjallë qëtër dhe Mikaili, e urnon gjithashtu dhe Mikaili të vdes, a kamet dikur gjallë thot Israfili, dhe urnon Israfilin që të vdes. E pastaj thot nuk ka ngel përveç se mu dhe ty. Meleku i vdekjes. Meleku i vdekjes. Që i merë shpirtat. Po. Dhe Allahu Azza wa Jalla i thot Meleku i vdekjes të vdes dhe ti edhe vdes. Subhanallah. E pastaj Allahu Azza wa Jalla thot e merë qiellin dhe tokën dhe thot ku janë sundimtarët, ku janë mbretërit, ku janë kriminalet, ku janë, kujt i takon sot sundimi. Pra sundimi nuk i takon vetëm se Allahu Azza wa Jall. Kjo është kuptimi dhe fjalës Allahu Azza wa Jall, kullu men alayha fan. Çdo sen do të shkatërrohet këtë dunjë. Do të ngel vetëm Allahu Azza wa Jall. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, çdo fytyr, çdo krijesë do të azgjësohet, do të zhduket, do të ngjet fytyrë Allahu që të kupton Allahu Azza wa Jall do të jetë ai i vetmi që ishte para se me qenë kjo botë. Dhe do qëtë i fundit gjithashtu kur të azgjësohet kjo botë. Subhanallah.